Jemi kthyer në studio dhe jemi në një intervistë ekskluzive në këtë moment me Clodian Elqenin, djali i cili arriti të shmangte një tragjedi shumë të mundshme dje në sheshin Skënderbej. Edhe një herë, të falenderoj në emër të gjithë shqiptarëve që të kanë ndjekur dje, edhe sot jam e sigurt. Edhe të ftuarit në studio. Gjatkohës që ishim në publicitet, shumë veçanërisht për mua, vetëm veçanërisht për mua që nuk e kisha parë në fakt ngjarjen e djeshme, kështu që kur e pash tani live në ekranin tuaj, në Splitter edhe një planet. Ishte gati e pabesueshme, se ishte komplet si ato filmat aksion dhe prandaj thash, "Ua, si Spider-Man i komplet." Njësoj. Clodian, si më tregu pak historinë edhe një herë. E që ta marrim nga fillimi, domethënë, ardhja ime për në qendër, isha me dajnë tim, ishte... Po shkojë të votojë edhe? Jo fiks, po shkojë të votojë edhe, më thanë. Por ishte një rastësi, po një rastësi dhe më thanë e çuditshme, sepse në gjithë rrugës po thonim ku po shkojmë. A kthehemi, ku po shkojmë, a e kuptoj, thjesht ecnim. Dhe më thanë, okej, dolëm në hyrje të qendrës dhe më thanë, janë ato pishe dhe ty. Dhe qëfar pe? Qëfar pe ti aty? Po, pasaj të dëgjua... Qëfar që të dëroj që i vëmëndje? Dhe të dëgjua, këthe u pak më për balë, këtu se dje edhe shumë simpatike dhe duaj që të qikoj të në shikuesit për balë. Kamera është ajo aty gjatë kohës i flatë. Ka një pozitivitet dhe pustjeshme dhe dhe të gjithet figura me ashmakti me vëtë një një të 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 dhe ndalëm në dajnë shumë që farë po ndalë. Ndërkohë po vinte, është një rrugë që është mes operas, edhe 15 kaqë, që është aja rrugë, dhe më thonë, vjen drejt nga 9 kaqët, diçka e tjilë. Aty pash një makinë të aksidentuar, po vinte zvara, dhe ishte një shpeci që ishte shumë rezikshme për banorë që ndodhë që në sheshin Skënderbej. Sigurisht. Edhe kure pam që njëra nga goma ishte e qarë, mënduam që ka hum kontrolin shoferi, edhe kur doli para tyre tendave, ajo ndalë, e ndalë atë shpejtësinë e madhe që kishte, e ndalë i makinën. Ju vërsulen njërës për ta ndalur, për ta nxjerrë nga makina, ndërtoj ishin edhe policia e shtetit, por agresori tentoj dhe më thonë që të largohi për sëri. Idha gaz makinës. Idha gaz makinës edhe nuk pranoj që ti bindet qytetarve edhe policisë shtetit. Ndërko dhe më thonë, kur idha gaz, bërë disa rëtullime shumë të rëzikshme për policinë, për qytetarë, sepse u mblodhë njërës aty. Edhe po mendoja dhe më thonë, u tremba, sepse kishte edhe fëmi që poluanin në biciklet, diku aty afer, kishte shumë njërës. Kishte rezikuar, absolutisht. Edhe, dhe më thënë, momentin e parë që mendova ishte, kjo është një akt, dhe më thënë, është një akt terrorist që kam dëgjuar dhe në përbot, që mendodhin... Mendove që ishte dikushë i programuar për da bërë diçka të të të? Pasaj nuk u bindë dhe qytetarve, edhe policisë shtetit, dhe më thënë, a i refuzoj që të bindët, mendova që këj ka qëllim tjetër, edhe mund tjetë një akt terrorist, mund tjetë, jo që është, se akoma nuk e di. Edhe aty pas taj, kur parë që policia nuk e neutralizoj do të me hapjën e derës edhe me disa goditje që i bëri, unë dhe vetëm në rrugë që parë, thash këj, dhe më thënë, vetëm nga dritarja, se s'kisha mundësi tjetër. Edhe aty mora guximin, për hirtë e qytetarëve që ndodhishin aty, nuk... Po, në momentin që ti mendove që mund t'ishte akt terrorist, nuk mendove për vetën tënde, apo jo, se ti rezikoje dhe jetën tënde në momentin që do t'hidheshe aty? Ashtë e vërtet, por që rezikoja dhe jetën time, por ndërkohë rezikonin shumë jetë të tjera. Edhe gjatë kohës që unë këmë qenë i fundit nga turma, të gjithë ishin para meje, unë kur jam një zvrapë për të shkuar në shenjesër, ku e kisha programuar, dhe gjoha policin që mos u afroni, sepse është i armatosur, sepse a i kishte hapur derën dhe kishte parë diçka nuk e di çfarë. Ndërkohë dhe gjoha policin që përbërtiste mos u afroni. Unë së ndala, u hedha në dritare, edhe shëqyr e godita, edhe personi hushtrin nga në tjetër e sëndilit. Si ndodhi, do me thënë ti, si të shuhove dhe godite njëkosisht, pra... Njëkosisht. Sëpse hyre si, nuk di, ke rëshqitur në makinë në mënyrë spektakulare, thash si aktor, jo si një gjarje vërtet, të? Absolutisht. Pra e ke goditur me këmba të? Po, qëllimi imi ishte i vetëm që ta ka godis fort me këmbë, në mënyrë që ajde më thënë të ngejlë disi pandjenja, o diçka e tjilë, sepse... Po, eksakt, me sikur i e kalën pandjenja, se me qita të fort... Po, sepse kisha frikën e armës, edhe në atë pozicion që unë dëju hidhi ati, në moment a i zdo levise do të armë. Qartë. Edhe, pas e godita, pas ta e këmë bërë edhe disa levizit tjera me shkelmë, sepse
Po mendoj që në qofë se do nëzirë i armën, të pak të në të prisha ku librin, që mos të më shëlloj. Në moment, kam pas në dhima në qytetarve për rreth, policis, i kanë hapur derën dhe e kanë tërhequr, dhe më thonë, e kanë nëzirë pas taj, edhe shqyqyrë, dhe më thonë, gjithë shka shkoj për bukuri. Faltije, faltije, se sot me i tonë duar rukitje pa fund. Qartë ka Daja në momentin që ishit bashkë dhe befas ti fluturove... Daja tha, dhe më thonë, një fjallë që kam dëgjuar nga Daja tha, këtë duhet neutralizuar, kuptan, e dëgjova. Pas taj, thjeshtë e dëgjova, nuk e kam parë, mëse qëfar kujshtë Daja. Të flasë, të pare, ka ndodur në sekundë, në qindat e sekundit. Duket gati reale, që të gjithë thotë. Duket gati, dhe më thonë, po mos ishte e filmuar, dhe thonë që në kryvët, po fletë, ka parë shumë filma me Chuck Norris. E vërdet. Kërdian, shiko, kur i hetur ti, ishte e hapur vetëm gjami dritajs, po a i nuk e kishe derën... Jo, jo, derën e kishte, edhe gjami, dhe me thonë, edhe gjami... Ti fut nga gjami dritajs? Nga gjami dritajs. Po si kur a i ti ishe duke edhe nga zë ti të këmba? Gjatë përja. Shiko, është gjithë ka ka logaritur e jetë. E kisha logaritur edhe atë pjesë, edhe po ta shosh video nga mbra, pa dhe me thonë kam bërë një devijim të vogël, sepse nga momenti kur unë jam nisë, vra për drejt në shënjesër, makina ka qenë levizje. Dhe me thonë sekundi kur a i është ndalur, ka qenë fatë e im që a i është ndalur edhe unë jam hedhë, kam pas avantaj, dhe me thonë jam hedhë edhe më mirë. Ndërkohë, synimi im ishte ta kapja, dhe me thonë edhe në levizje, pa problem farë. Po se morën forësa speciale, mas kajtë, dhe nuk e ditë. Dur kjo vinë, dur kjo vinë, kjo se nuk të marrin. Spider-Man i lindur. Ose minimalisht regjizorët për film aksioni. Një ka dyja. Një plotën gjitha kushtet. Dim të qka për ty, për jetën tënde, po nga të regoje që je nga Tirana? Nga një fshat i Tiranës, po thoje? Po, dhe më thonë atje, origina im është nga Vilza. Mal Vilza, exakt. Jem nga Mal Vilza, fshat i Tiranës. Edhe... Kishe një motor, po thoje? Kam një motor, po kam një motor, është pak me vogël se unë, ka dhe një vajzë shumë. Ajo është e martuar. Ajo është e martuar. Në tishë, vetëm që jam shumë gjelos. Dhe jeton këtu me prindrit? Ajo jeton këtu në Tiranë. Po, dhe ti jeton me prindrit këtu tani? Edhe me gjyshen. Po, dhe më thonë me prindrit edhe me gjyshen. Tani, qëfar tha mami, babi edhe gjyshen për kju këtheve? Lutam. Sëpse ato të kam parë televizorë. Ato duke në qërë të shqetsuar shumë. Ato ja bërnin qaj e shesh. Qaj e bukur. Ishte, po. Klodian, shiko, ti pak për para, apo nuk e di ku e gjova që të shkojnë mëndje se i këshin shumë, po pëse pikrish ty, më pëtërgoje që kishe partit shka të tjile dhe në Suedi, dhe më thënë që e lidhe me i herë në gjarin, apo si të erdi në mëndje që kjo mëndje, mua së mëti mëndje që mëndje të aktër terrorist, pëse? Oke, sepse unë kam jetuar në Suedi, dhe më thënë edhe në Stockholm kam jetuar, edhe fiks në atë Stockholm, fiks në atë Stockholm ku një, para diku para dy vitesh, një i huaj, një azilan, dhe më thënë morë një akt terrorist, edhe hyri në mes qytetit, dhe më thënë aty ku nuk ishte makina, a i hyri me një kamion edhe vrau, dhe më thënë shkaktoj shumë viktima. Edhe është diçka shumë e dhimshme, më besoni, unë e kam përjetu, dhe më thënë kam jetu atje, më njëra se si suedest, apo si njerëz dhe përjetojnë atë këtë loj humbje jetë, apo jetëve, është shumë e trisht, shumë e vështirë. Po, të erë ty kjo në mund, kur po shkojnë në qëtë? Po, ndërkoj që unë isha ndalur, edha ishte ndalur atje. Po, përsërit e një të gjithë, imazhet e pare që kanë ardhur, kanë qënë të asan gjari atje. Ndërkoj që aji nuk ju bindë policisë, edhe u vërsull dhe me thonë, duke bërë atë veprimet e rezikshme, unë mendova që absolutisht është një akt terrorist, këshu me ndova unë. E qartë. Por në fakt ishe qënë në efektin e lëndë dhe narkotike. Nuk e qënë shumë lartë, do me të nësë. Si pas informacionëve që dëgjuam pas ta që ka qenë në efektin e lëndëve narkotike. Ta që traumatizuar pak, unë jam shumë gjelozë se në 10 metra koridor që ka bërtu e ka ndaluar një 20 goca që i bënë i selë. E besoj, e besoj. E thashtë që së ndurit e muaj makim për para të isha hedhë. Po, për para, së të vazhdojmë, sërish në do të kemi një hapësirë publicitare, kështu që le t'i lëmë intervjist fitet e tjera pasi të rikthehemi, në pjesën e tret, do të vazhdojmë sërish këtu me tëftuarit tam, po në tërkohë do të kemi edhe një lidhje tjetër Skype, është një qift i cili sigurisht dje në ditën e zgjedhjeve ka pasur një ngjarje shumë shënuar në jetën e vetë. Dy gëzime në një ditë, takojmë pas pak e shpjegojmë pas publicitetit.